Këtë hajte, Jeta në Kosovë diskuton për vendimin e Ministrisë së Mjedisit për ndërprerjen e të gjitha aktiviteteve ndërtimore në zonën e Prevallës. Pse ministri e more këtë vendim? Ato që e po të zhenin teren është arsye kryesore. Dyta se kemi pas akuza e vazhdimisht se për shkak se pas ka njerëz fuqishëm në atë zonë, qeveria e ka duhur të lidha, nuk mund veprojë aty. Tash ministri po thotë që s'e ka leju, ju po thoni që e ka leju. Ministri atëherë duhet ta konsultoj planin rregullate për fshatin Prevallë. A ka pasur te kalime të ndërtimeve në këtë zonë dhe sa është katruar Prevalla nga këto ndërtime? A e smundat mu pajis me leje përdorimit në rrasë nuk objektin në gjendjen që duhet mu pajis me leje përdorimit? Mirë po duhet një grushti fort me bashkëpunu edhe ministria, edhe qeveria komunale. Absolutisht duhet me pas tolerime duhet tjetë zero në këtë rrasë me që është shkatrua. Jeta në Kosovë këtë të ajte me njerë pas lojmeve qëndrore të RTK-së.